A jemi gati. Ule pa. A jemi gati. Atëre, ne filluam seancën me pak vonesë, sepse gjykata ishte në një gjykim tjetër. Bëm një kërkesë paraprake për përjashtimin e gjyqtarit Serena Gjoka. Është depozituar kërkesa, është vijuar me kërkimin ton, pra humbjen e fuqisë masës sigurimit, janë bërë prapësimet e prokurorit dhe këtu është ndërprerë seanca për të shqyrtuar kërkesa për përjashtim dhe për të na dhënë një kopje të akteve të prokurorisë në lidhje me objektin e kërkimit. Seanca është shtyrë për orën 3:30, në cilin do t'ju themi edhe se çfarë u bë edhe argumenta, sepse ju jeni kërkesën se çfarë kërkojmë. Atëherë, cilat janë argumentet me cilat ju kërkoni përjashtimin e zonjës Gjoka nga shqyrtimi i kësaj kërkese? Po absolutisht ajo ka detyrë të heqë dorë, ajo nuk e bëri këtë veprim pasi në vitin 96 kjo gjyqtare e shkarkuar nga detyra nga Këshilli i Lartë i Drejtësisë aso kohë, ku në kryetarit KLD-s si presidenti i Republikës. Argumenti mbi cilin nuk kërkoni shuarje të masës lidhet me çështën e mosbardhjes. Sepse gjykata nuk ka zbardhur vendimin dhe për pasojë nuk ka bërë ekzekutimin. Jo, po ky është argument. Shiko, është si puna e këmbanës, kur nuk ka këmbanë, edhe 99 arsye tjera që janë të zauruara me të parën. Faleminderit.